Futbollirë sporti më i madh në botë sot dhe Kupa e Botës është turneu sportiv më i shikuar në të gjithë botën. Futbolli është i vetmi një sport në botë ku nuk është e lejueshme të preket topi me duar. Industria e futbollit fiton më shumë para se çdo sport tjetër në botë. Sipas një raporti të Forbes, klubet e futbollit janë pasurisë sportive më të vlefshme në botë. Barcelona, Manchester dhe Real Madrid janë shpesh në krye. Përveç SBA-s, ku loja quhet soccer, kudo tjetër në botë quhet futboll. We'll be right back.